Sot mora 1 kg dhjam, dhjam viçi, 1 kg e 300 gram është. I thash të ma presë në makineri, ta grije. Do ta fusim ta shkrim, edhe ta vendosim në një enë, do ta përdorim për me skuq mish, vezë, në vend vajt. Vendoset tenxheren, është bë, është nxe. E hedhim komplet këtu. Ta mbyllim, ta lejmë me, me pak zjarr. Shikoje, për 3 minuta filloi, filloi të shkrihet. Shkrihet shumë shpejt kështu, po grive si mish i gri. Mos përdorni vajra, përveç vaj ulliri, sepse komplet janë kancerogjen. Do ta shkrijmë maksimum deri ku të të marrë ngjyrë të kuqe. Pastaj do ta kullojmë dhe ta vendosim në një enë në frigorifer. Edhe ta kemi sa herë gatuajmë, për shembull, do të bëjmë dy bërxolla. Në vend të vajt, fusim një lugë nga kjo. Plus kjo mund përdoret edhe për për femrat, për fytyrën. Po ta lysh me këtë, mund të quhet si shaka, kështu kur e ngjon, po. Lysh të ta mbash 2-3 orë edhe të shikosh ndryshimin. Kam pa dhe çuna duke e ly, jo veç femrat. Tashti avash avash do marrim ta kullojmë pjesë pjesë. Ça ngelet, do kthejmë prapë këtu. Do ta shkrijmë komplet deri kur të marrë ngjyrë të kuqe. Kjo është tashti ça ngeli. Do ta presim të të ngrije kjo, do fusim në frigorifer. Kurse kjo lëre, kjo është muhabet në vetë. Kjo është shija e jetës.